Gjithsej 103 persona në të gjithë teritorin e shtetit nuk e kanë respektuar masën e ndalesës për lëvizje në natën e datës 24 dhe mëngjesin e datës 25. Bëjtë fjalë për mos respektim të orës politori në periudën prej orës 21 dheri në 5 të mëngjesit. Nga Ministria Punve të Brenshme thonë se 63 prej tyre janë ndaluar në stacionin policor, 31 persona janë paralemruar dhe një kosisht kishte 9 proces verbale në vendin e njarjes. Nga Ministri e Punve të Brënç me ka njoftuar po ashtu për vendimet e reja për izolim si dhe kontrolet në për objekte hoteljerike dhe objekte të tjera. Gjatë ditës e djeshme janë evidentuar 39 personat të cileve u është të dhenë vendim për izolim dhe 101 bëdhjet qytetar të cilet në pikat kufitare kanë nëshkruar deklarata për vet izolim. Janë bërë dhe 61 kontrole në objekte hotelerike dhe objekte tjera dhe është gjetur vetëm një rast ku nuk janë respektua rekomandimet e qeverisë. Nga prokuroria themelore publike nga ana tjetër njoftojnë se në Shkup pesë persona e kanë shkelur orën policore dhe prokuroria kërkon dënime. Për secilin prej tyre prokuroria i ka propozuar gjykatës që të shqiptoj dënime para në lartësi prej 100 dënimeve ditore, secila në kundër prej 20 eurosh. Një qytetar i Shkupit është akuzuar për shkak të mos respektimit të vetizolimit izolimit të detyrueshëm. Prokuroria themelore publike e Shkupit i ka propozuar gjykatës që të akuzuarit i të shqiptoj dënime para në prej 100 dënimeve ditore, e cila në kunder vlerë për 20 eurove. Denime me para dhe për 5 persona në shën Nikol, 3 për mos respektim të masës për vetizolim, ndërsa 2 për mos respektim të orës politore. Prokuroria publike e Berovës ka propozuar që të lëshojt urder penal nda një personi në Berov për mos respektim të orës politore. Prokuroria i propozon gjykatës që të akuzuarit i shqiptoj denim me para në lartësi prej 50 denimeve editore, se cila në kunder vlerë prej 10 eurove. Mëtej nga prokuroria njoftojnë për urder penal për tre persona nga Dibra. Dy prej tyre pronar të objekteve hotelierike, ndërsa i treti ka tentuar që në përmjet një rrugë alternative të ikë nga kontroli policor dhe të del nga rajoni i krizës. A i është ndaluar në Gostivar dhe është kërë për prapa, Propozohet të një me para. Në Kavadar akuzohen 4 persona pasi nuk kanë respektuar masën vetë izolim të detyrueshën, Prokuroria kërkon shqiptim të dënimit me nga 2.000 euro.